Një nga më të mëdhajt ka qenë në qëndrimi albinit kundër konferencës së Rambujes. Mos të ishte në nënshkru marrëveshja Rambujes, nuk ishte me pas bombardime. Tu jemi thy me Albin Kurti në atë natë në qëndrimet politike. Dallimi tani pastaj ka fillu me reflektu edhe në qëndrimet politike të albinit dhe tonat, neve tjerve, lidhe me proceset politike të kohës. Disa kanë qenë qëndrime politike, por një nga më të mëdhajt ka qenë në qëndrimi albinit kundër konferencës së Rambujes. Tash mos më hyj detale se kjo rinia sodit nuk kuptojnë se për çfarë po flasim, sikur më na fol më ty se çka ka bëj Smal Çemali me Mithat Frashën para qindra atje në qindra sa viteve. Çështja është që do të më thjeshtzu. E pamundura u bë domosdoshme. Pra e pamundura u bë domosdoshme në 99-ën, sepse ne këtu na ungulit truçi është e pamundur me luftu Serbin. Po ja që dëllën plët njerës të UÇK-s nga zona Drenicës e Lapit e Nërëdimes e Shalës e Dugazinit e për gjithë Kosovës dhe luftuan. E po mës të ishin ata nuk isha dhe të intervenimin atës. Mës të ishte në nëshkru marrëveshja Rambujes. Nuk ishte me pas bombardime. Pandaj këtu jemi thy me Albin Kurti në atës natë në qëndrimet politike. Vetëm ju, apo edhe ka pas edhe kolegë tjerë që keni qenë në Levizjen Studentore që keni dalun qëndrimin këtë? 90% jo, po 90% nuk kemi pajtu me qëndrimin e ti të kohës lidhër me kundërshtimin. Edhe keni marrë rrugë të ndryshme, mandej? Rrugë të ndryshme totalisht. Do të thotë, Albini ka vendosë me najtë në banesë, me pritë policinë sërbe, edhe me shku në burgë në Sërbi. Atje ju dha një farë mundësie me dhe një farë konference për shtypë në gjuhën sërbishte që kjo e zëtërën kogjasi mirë. A kupton? Gati si gjuhën Shqipe, gjë që nuk ju dha të burgosit të tjerë në Dobrav që uvranë e masakruan, se kjo është të rëndësishme, me thonë, kjo mundësi nuk ju dha asu këshin hotit, i cili ushdok, një nga bëpallarët e filozofisë politike shqiptare. Që dhe sot e kësaj dite nuk dihet se ku është. Se nuk dihet se ku është. Po, këto dalime kanë konsistu, këto fakte kanë konsistu, që kanë bët dalimin mes nesh dhe albinit në kopra. Edhe aspekti ideologik, por aspekti i qëndrime politike. Po, mështë të ishë në shkru Rambujen. Se ju e dini që edhe komandantët lokal, madje, Albin Kurti kanë diku shumë për mes zyres dhe moqët kuponante, që edhe disa komandant lokal të zonave të ngritëshin kundër në nëshkimit të konferencës së Rambujes. Unë e kuptoja se dokumenti si dokument nuk premton të shumë, nuk e ndalën të atë referendumin për pavarësi e tjera. Ma dje, si kur të ishte implementu i të rea, i këshin pas një 700 trupa, 1000 trupa, zdi sa ka qenë në kufi shumë trupa serbe, ku ta dion kështë qenë një autonomi kulturore nëse zgaboj. Fix, po edhe me gjerë se kaq, po shifë se tash evoluën situatat. Plus, më smehy shumë fell që përdojnë këta tritë, edhe aspekti geopolitik rëthonat, edhe strategjit politike amerikane për rajonin, për Balkonin, të gjitha ishin e favortojnë. Rusia është te për e dëpt. Po të kështë të ndodhe e sot, ju që është Rusia së dhe fort, po është ma problematike, u tënë, se që nga konferenca... Jo, edhe ekonomikisht është ma e fort, edhe së mujë me thonë. Jo, në krasu me atot në Zelandesa, po jo, Jelcini ka qenë në bankrot, në na kemi qenë me fatë, do të popull ma me fatë, se sa ne, unë nuk besoj që ka, unë nuk besoj, nuk po them që se kemi meritu, falë, gjakut, sakrificës, kontributit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, dëshmorve, martirëve, gjitha aty në masakra që ka po regjimi sërbë. Mirë po, po të kështë qenë edhe thonë atë sotit, ne kishim ujtë me shku pa fundësisht duke vra, pa fundësisht, si kur rasti palestinezve, apo i kurdve, apo edhe në ndë një skenarë dhe ma kërë që edhe rasti i Ukrajinës për 1500.000 janë vra dritash dhe nuk do të mbrinim fare as me po andër këtë shtetin. Kemi qenë me fatë në këtë kontekst që rëthona geopolitike në ka favorizu, ka qenë i Rusia dëpt dhe ka qenë i SBA e përcaktume me Madame Albright, me Clintonin, edhe kënej me Tony Blairin, që gjithsesi me intervenu në Kosovë nëse pala sërbe nuk e nënshkruan dokumentin e Rambujes. Ama kushti është që ju ta nënshkruani?